për të treguar për këtë libër kaq të veçantë që është shumë i vlerësuar, është botuar për herë parë në vitin 1882 dhe është një novel klasik. Ka marrë shumë komente pozitive në fakt, edhe se është një libër që lexohet shpejt, apo jo, ikën shumë shpejt. Është një libër relativisht i shkurtër. Është nga një shkrimtar brazilian që konsiderohet një shkrimtar më të mirë që ka jetuar ndonjëherë, edhe pse nuk është shumë i njohur. Krahasojmë me Shakespeare-in, madje me autor të tjerë të rëndësishëm. Libri flet për një psikiatër, për një mjek që studion në Evropë, në Itali dhe në tokë spanisht false në disa universitete evropiane, dhe pastaj kthehet në vendlindje që të kontribuojë për qytetin ku ka lindur. Sepse sheh që ka shumë njerëz që vuajnë nga sëmundjet mendore dhe janë të anashkaluar nga shoqëria. Pastaj kur kthehet në vendin e tij, vendos të hapë një çmendin. Çmendin, po, një azil për të çmendur. Edhe aty fillimisht fillon që të fusë brenda njerëzit që janë vërtet të marrë, që janë të sëmurë mendrisht, dhe pastaj gradualisht fillon të fut edhe njerëz të tjerë që ky i konsideron të marrë, por që në të vërtetë nuk janë. Okej. Okay. Sepse teoria fillon nga pjesa më interesante e librit. Sepse teoria që ka mbizotruar për shëndetin mendor për gati 2000 vjeçar, po, ka qenë që çdo çekuilibër i aftësive mendore është çmenduri. Kjo ka qenë teoria e Hipokratit dhe deri në shekullin 19 kanë ekzistuar vetëm dy sëmundje mendore, melankolia dhe mania. Melankolia, pikëllimi, thellë, depresioni, siç e njohim tani, dhe mania që është një shkëndijë. Atëherë nostalgjinë e trajtonin si sëmundje. Po, nuk është nostalgji tamam, është pikëllimi, thellë, depresioni, thellë, që një personi nuk mund të ngrihet nga shtrati, ndihet i pikëlluar gjithkohës, ka ankth e të tjera. Pastaj në shekullin 19, pas 2000 vjetëve pothuajse, për herë të parë në Evropë kanë filluar që ti mbledhin njerëzit sëmurë mendrisht në të njëjtin vend, në për çmendina. Edhe aty për herë të parë, pashmangshmërisht, kanë kuptuar që nuk ekzistojnë vetëm dy sëmundje mendore, por ka sëmundje të ndryshme. Pafund. Dhe kanë ndarë, për shembull, skizofrenin nga çrregullimi bipolar e të tjera. Tani, kur kanë filluar të hapin çmendina për herë të parë në shekullin 19, shumë njerëz janë çuditur dhe kanë thënë, "Po ç'është kjo punë? Si kujt i vete mendje të mbledh të çmendurit në një vend?" Edhe Machado de Assis është inspiruar nga këto rvatjet e evropianëve për të sistemuar, për të klasifikuar sëmundjet mendore. Pse orvatje? Sepse kanë qenë orvatje për të klasifikuar sëmundjet, sepse kanë qenë dy sëmundje, thash, mania dhe melankolia për 2000 vjet. Dhe pastaj njerëzit janë mësuar që këto të dyja janë dhe nuk ka të tjera, jo se melankolik ose manik. Edhe pastaj kur kanë filluar të dalin sëmundje të ndryshme, njerëzit kanë thënë, "Po ç'janë këto sëmundje që si kemi dëgjuar më parë?" Qartë. Edhe libri është një ironi. Pra le themi është ajo dilema, çfarë është në të vërtetë çmenduria, të paktën nëse mund të rrotullohemi. Ka dhe nota satire libri. Është i gjithë satirik. Është i gjithë satirik. I gjithë satirik, po, sepse tham, teoria ka qenë që çdo ekuilibër i aftësive mendore është çmenduri dhe vetëm ekuilibri i përsosur është normalitet. Tani, ky në fillim i merr të marrët dhe pastaj thotë, "Mirë, po ekuilibri është edhe gënjeshtar, kur je gënjeshtar, edhe kur je i pasinqert, edhe kur je plëng prishës, edhe kur je dorështrënguar, të gjitha këto janë çekuilibër. Nuk je i ekuilibruar. Njëri për shembull ndërton një shtëpi të bukur, edhe çdo ditë në mbrëmje del dhe shikon, mrekullohet me shtëpinë që ka ndërtuar dhe thotë, "Ky vuan nga një sëmundje që quhen guromania, sepse kur shikon gurët e shtëpisë, edhe fut brenda." Sa mund kemi pafund tilla. E pra, ky fut 4 të 5-tat e qytetës brenda. Edhe 4-5-ta. Po, edhe pastaj fillojnë thashë themet në përqytet që i çmendur është vetë psikiatri, sepse si ka mundësi që të gjithë në qenë kanë të çmendur. Pra është kjo... Dhe një berber, që quhet Porfiri, është personazh, ai është i pari që ngrej zërin kundër psikiatrit edhe e mbështesin disa qytetarë, edhe ngrihet dhe bëhet kryetari i bashkisë. Do më thëmë berberi, bëhet kryetari i bashkisë. Edhe kjo është një ironi e holl nga shkrimtari, për treguar që shumë shpesh të pagdhendurit intelektualisht bëhen kryetar shteti, bëhen kryeministër, bëhen kryetar bashkie, kemi plot edhe në vendet tona. Pastaj ka edhe ironi të tjera, po thelbi i librit qëndron në faktin që për nga fundi kjo e kupton të thotë prit pak se nuk ka mundësi që 4 të 5-tat e qytetarëve të jenë të çmendur dhe ndryshon teorinë. E bën që jo çekuilibri, po ekuilibri i përsosur i aftësive mendore është çmenduri.
Dhe i liron të gjithë ata. Dhe futet vetë brenda. Dhe i fut brenda ata që janë që kanë përsosmëri të librin difuzo. Po, dhe më pëlqen dhe cilësimi që i ka bërë The Guardian, pra kur ka folur për këtë libër, duke thënë që psikiatri, pra kjo vepër është një vepër e mprekt me humor therës që përdor ironinë dhe shtigjet dredarake për të arritur në përfundime të mira, thot The Guardian. Pra një libër për mos të humbur, ti e ke përkthyer nga portugalishtja. Nga portugalishtja, po. Dhe ke studiuar për gjuhën tuaj, por na tregoje pak, ti flet disa gjuhë tuaja, vetë jeton në Arizona? Po, në Tucson, Arizona. Un kam mbaruar bachelor në Prishtinë, vitin e tretë studimeve kam mbaruar në Gjermani për gjuhë angleze dhe studime kulturore. Pastaj master kam fituar bursën Fulbright të qeverisë amerikane. Dhe kam studiuar në University of Maryland, College Park. Fa kam mbaruar studimet një semestër më herët. Kam dalë me rezultate të shkëlqyer. Po, gjatë lëvizje, ha, nga një vend tjetër. Edhe pastaj më është ofruar një mundësi për të punuar në Universitetin e Arizonës si kërkues shkencor, atje do punoj si mësimdhënës, asistent. Faleminderit. Kjo është vepra e parë artistike që ti përkthen? Po, kjo është vepra e parë artistike që përkthej. Ua kam dhuruar botimin e Pegi. Ishte edhe Jo, ishte gjëja sfiduese sepse nga satira ndoshta, ëh? Po, jo vetëm nga satira, por gjithsesi është shumë i zdervjellët, edhe portugalishtja pak i ka ndryshuar nga shekulli 19 kur është shkruar libri, kështu që më është dashur gjëja punë. Po, kanë bërë punë shumë të mrekullueshme edhe redaktorët e librit, Ornella Leci dhe Aida Baro. Edhe jam shumë i kënaqur me gjithë procesin e botimit. Çfarë mund të themi pak më shumë për autorin e librit? Çfarë vepra shtira ka publikuar dhe pse është kaq i mirë dhe kaq jo i dëgjuar sa të tjerët? Atëherë, Machado de Assis njëhet më shumë ti për tregimet e tij të shkurtra, ka botuar edhe disa romane, edhe poezi, drama, ka përkthyer Shakespeare-in, ka qenë një njerëz shumë i ditur, është shumë i lexuar, ai rrjedh nga një familje sklavrish, të liruar, sepse gjyshi i tij ka qenë sklav, por pastaj është liruar. Dhe sklavria në Brazil është ndaluar me ligj kur ky ka qenë 49 vjeç, domethënë atë si shumë pjesë të jetës e tij ka kaluar në një shoqëri ku sklavria ka qenë normale. Ka qenë person me ngjyrë, mulato i thon, domethënë i përzier se nënën ka pas të barën, babain të zi. Jeta e ka pasur jo dhe shumë interesante, sepse ka qenë në punës në një ministri, por brazilianët e kanë dashur shumë si shkrimtar dhe ka qenë aq i holl në ironitë e tij në libra që ka shkruar, saqë asnjëherë nuk e kanë censuruar asnjë libër. Dhe kur ka vdekur, ka qenë një ceremoni mortore e jashtëzakonshme, sa që një javë rresht në gazeta është shkruar që ka ndruar jetë. Nuk ka shkuar asnjëherë në shkollë publike, asnjë në universitet, të gjitha i ka mësuar vetë. Ka mësuar anglishtën, gjermanishtën, frëngjishtën dhe pastaj greqishtën në fund të jetës vetë, në mënyrë autodidakte. Thashë që ka përkthyer disa kryevepra të letërsisë botërore në portugalisht. Edhe çfarë tjetër mund të themi për këtë që është interesant që nga vërtet pak i njohur në Shqipëri ka. Pak i njohur, ka qenë vepra e tij e parë që përkthehet në Shqip apo s'e ke ide? Po nuk besoj se pak i rrahur është, pak të mveshur jo nuk e ka, mbase mund të ketë një. Mbase mund të ketë, nuk kemi sigurt, po. Ti do ta vazhdosh këtë pasion që të sapo e paske zbuluar me çfarë vepra parë? Tani jam gojë angazhuar në universitet në Arizona, po do mundohem, kam pasion librat e mirë, edhe do doja që të përktheheshin më shumë në Shqip, që të jenë të qasëm edhe nga publiku shqiptar. Super, mirë, natyrën vërtet shumë suksese. Faleminderit shumë. Edhe kujtojmë edhe një tjetër të rishikues, është një libër që mund të merret me veten, një fundjavë mund të mbaron. Për ty pe shumë kollaj, kështu që po psikiatri. Për një ditë, çuri nëse nuk ke shumë gjëra për të bërë. Faleminderit. Nëse nuk është Big Brother, domethënë në televizion. Jo, kemi nuk ka. Kam mbaruar, kam mbaruar. Pak vështirë kam mbaruar. Faleminderit shumë që ishe me ne sot. Pak shkëputje publicitet dhe ne do të shkojmë në Gjermani.